Mirë, shkojmë pak në Vlorë pasi policia ka zhvilluar një aksion, forcat operacionale dhe shqiponjat kanë zhvilluar një aksion në qytetin e Vlorës gjatë orëve të mbrëmjes sa I përket personave me rrezikshmëri të lartë. Kam e Brita Maçaj në këtë lidhje të drejtpërdrejtë për më shumë informacion. E Brita, përshëndetje. Çfarë është ky operacion? Në fakt aksioni është Atëherë, aksioni në fakt e nisur prej orës 18 të ditës së mërkur dhe ka vijuar përgjatë gjithë natës deri në orët e para të mëngjesit me në fokus pikërisht personat me rrezikshmëri të lartë kriminale është zhvilluar në disa zona të qytetit, pamjet që janë duke më shoqëruar, mendoj tani në ekran sa I përket aksionit janë të përqendruara në zonën e Lungomare, aty ku rreth orës 22 deri në orën 22:30 në fakt janë fikur dritat dhe më pas ka qenë ndërhyrja e forcave të policisë në disa banesa dhe pallate pra të zonës, aksioni ka qenë I përqendruar në fakt në disa zona të qytetit të Vlorës, nga burime konfidenciale nga policia e Vlorës ka të shoqëruar, ka urdhra aresti për disa persona dhe disa të tjerë të shpallur në kërkim, ndërkohë që në minutat në vijim pritet edhe një komunikim zyrtar nga policia e Vlorës pra pikërisht për rezultatet e aksionit. Po, ka emra të personave, pra që janë persona që kanë shpallur që kanë qenë prej kohësh në kërkim apo ende nuk ka detaje? Në fakt, nuk ka ende detaje, burimet tash konfidenciale nga policia e Vlorës bën me dije disa nga pikat e aksionit, por emrat, personat e shpallur në kërkim, personat e arrestuar, do të dalin pas pak në komunikatën zyrtare, do të ketë disa komunikime zyrtare policia e Vlorës pikërisht për aksionin e nisur ditën e djeshme dhe të përfunduar në orët e para të mëngjesit.